U tha se është ndarë nga Romeo. Aleksia ndan postimin që na bëri të gjithë konfuz. Së fundmi është diskutuar shumë se çifti i përfolur vajza e Niko Peleshit, Aleksia Peleshi, si dhe aktori i humorit Romeo Veshaj, i ka dhënë fund lidhjes së tyre. Këto dyshime për ndarje të mundshme të dyshes kanë ndodhur si pasojë e faktit që ata nuk ndiqen më në rrjetet social Instagram. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa ende nuk ka patur një konfirmim nga asnjëri prej tyre, ndërkohë që së fundmi Aleksia ka qenë pjesë e intervistave ku ka folur jo pak herë për lidhjen e saj me Romeon. Mirë po pa kohë më parë, ajo ka surprizuar me postimin e saj të fundit në Insta Story. Ka postuar portretin e Ismail Qemali që është realizuar pikërisht nga vëllai Romeos Donaldi në shtëpinë Big Brother VIP Albania. Mbi këtë foto ajo ka vendosur mbi shkrim e zemrat teksa nuk kupton, mbështetje dhe vlerësim për kunatin e saj. Thank you.